Që mos bën vaki, moj, në një nga ju, në qarkullim, qoftë kush qoftë, me pik blu, e patik blu, e me miliona follow, e me miliona lek, mos të bëj vaki njeri të më shkruj mu në për rrjete sociale, e ku e di unë qa, Instagrama, TikToka, jo të dua, jo sa i mirë je, se bëni kot ju, moj. Ju. Ke parasysh ajo fjala tjetër, moj, nuk po e përmend, se kemi hy me dinjitet. Por, po them se mos bën në vaki, më shkru në njëra, Instagram, unë s'do kem Instagram, se e ma stafi, unë s'do kem, po bën vaki, më thot mu menaxheri i stafit, që të ka shkrujt kjo filanka, do ta marr filankën, unë da nxjerr në story, do them, "Qa do ti me mu, me? A të kam thënë që jam martu? A të kam thënë që du të krijoj familje?" Qa do të thot këtu? Unë nuk do të shkruj ty kurrë mrapsh. Po qa problemi kam unë? Do më shikoj nusja, thot, "Kush është kjo?" Jo, mos e njoh. Po beson ajo? Hajde bëj beti. Ore, nuk të i njoh, mor vlla. Po sa të bëj beon, sa të zihem unë me atë, ti ke dal jashtë teme, kam sherr me këtë tjetrën unë tani, nuk të llogaris ty unë, ku mos.